Mungesa e vullnetit politik si dhe ndikimi politik janë faktorët kryesorë që pengojnë luftën kundër korrupsionit në Maqedoni. Kjo thuhet në raportin Institutit Progres, korrupsioni si pengesë për një qeverisje të mirë, në Maqedoni si pengesë e antarësimit në Bashkimin Evropian. Anketa e zbatuar midis qytetarëve dhe me 28 ekspert tregon se mungon një bashkëpunim I strukturuar midis Komisionit Antikorrupsion dhe Prokurorisë, thot politologu Dane Taleski. Problem sipas ekspertëve është mungesa e kompetencave të Komisionit Antikorrupsion që të ngrejë procedura gjyqësore dhe kompetenca jo të plota të prokurorisë që të hetojë rastet e korrupsionit. Ekspertët vlerësojnë se modeli kroat USKOK I zyrës për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar është modeli më adekuat për Maqedoninë. Jemi dëshmitarë se Kroacia në të kaluarën ka rezultate në luftën kundër korrupsionit dhe kjo praks pozitive që përforcon edhe proceset eurointegruese të vendit duhet të zbatohet në Maqedoni, theksoi Taleski. Sa Shordanovski, kryetari I Transparencës Maqedoni, vlerëson se lufta kundër korrupsionit në vend është selektive dhe në rrënjë të cilësisë së gjykimeve. Ai thotë se edhe në të ardhmen nuk mund të pritet luftë më e madhe kundër korrupsionit. Ordanovski e bazon këtë edhe në faktin se si vjet do të ketë ndryshime në pozitet udhëheqëse të Bankës Popullore dhe Komisionit Antikorrupsion, ndryshime në Këshillin e Radiodifuzionit, ndërime në gjykatën kushtetuese dhe të shefit të shtatë madhërisë së armatës. Komisioni Evropian në Shkup thotë se lufta kundër korrupsionit është një nga kushtet kryesore për integrimin në Bashkimin Evropian. Korrupsioni paraqet kërcënim për stabilitetin dhe demokracinë. Çdo tip korrupsioni është zvoglim I sundimit të së drejtës, thot Robert Lidl nga selia Komisionit Evropian në Shkup.